nëntor të vitit 2016 i numëruan mbi 150 antarë të moshave të ndryshme nga parashkollore deri në moshën 72 vjeçare, ku në mesin e tyre janë valltar, këngëtar dhe instrumentist. Pjesëmarrës në disa prej festivaleve në Kosovë dhe Maqedoni, si dhe fitues i tre shpërblimeve në për festivale të ndryshme. Sonte do të paraqitet me këtë program. Kënga Kur përjec frikohet shqiptari interpreton Jakub Demolli dhe grupi. Kënga Qov Regjo interpreton Lukres Ragashi dhe Valja e Badoz, Valja e Babës. Ftoj në skenë ansambli folklorik i këngëve dhe valëve Hajvalia nga Komuna e Prishtinës. Yeah.